Sigurisht ju thash miq të mi, do të vazhdojmë të flasim për një temë pak më delikate, braktisja e fëmijëve nga shkollat, përtej numrave të braktisjes së arsimit të obligueshëm në sistemin e Kosovës në periudhën 2020-2023 është një raport i misionit të OSBE-s në Kosovë që e ka të dhëna shqetësuese. Do të flasim me zotin Osman Osmanin, udhëheqësi organizatës Koncept i Ri në Prizren, për të trajtuar më shumë këtë problematik, sepse bëhet fjalë sidomos për braktisjen e fëmijëve në veçantë të atyre të komuniteteve jo shumicë në Kosovë. Zoti Osmani, mirë mëngjesi. Mëngjesi. Ju jeni marrë shumë me edukimin dhe reintegrimin e fëmijëve në Kosovë. Si është gjendja atyre sa i përket vijimit të mësimit? Ai, nëse bazohemi në këtë në raportin e fundit që e ka qitë OSBE-ja, vërtet janë shënimet shqetësuese dhe bas asaj që arrita të analizoj këtë raport, në më thonë Peja dhe Prishtina janë dy rajone ku është numri dikun 50-50% të fëmijëve që gjatë këtyve 3-4 viteve të fundit e kanë braktisë shkollën. Po? Në përgjësi, nëse bëjmë një krasim me dhe më thëmë vitet e 99-ës, 2000-ës, kur numri ka qenë shumë më i madh, kjo është numri shumë më i ulët i atyve që braktisin, po në përgjësi duhet të na shqetëson gjithve që mirën me këtë qështje, qështje të asimimit të fëmijëve romëshkal egjiptian, që vërtet është alarmante, numri është kogja i madh e atyve që kanë braktisë. Po në përgjësi, po mendoj që shumica e fëmijëve janë në bankat shkollore, janë të viju në mësimin fillor, edhe besoj se edhe në disa komuna në bas të rezultateve që i kom, ka ndryshime se atyve numri i fëmijëve të komuniteteve romëshkal egjiptian është të rritë në shkollat e mesme, po edhe në studim. Po, në përgjësi, kur këthejemi, duhet me pas, do me thënë, një shqetësim kogja i malë për këtë numër të rasteve që i kanë braktisë. Zotë Osmane, vijimi i mësimit për të gjithë fëmijët, pa përjashtim, është i obligueshëm prej që prej para shkollor, do me thënë, prej klasës parë gjithsesi, sidomos mësimi në shkollën fillore të mesme të ulët dhe shkollën fillore të mesme të lartë, është i obliguar, pra ndaj, ky nivel është i detyrueshëm, duhet të keni një kujdes të gjithë si shoqëri të kemi një kujdes që këtu të mos ketë braktisje. Është një shqetësim për këtë nivel të edukimit të fëmijëve që ka një braktisje. Ju me që jeni marrë shumë me këtë problematik, cilët janë faktorët ende që shtyn këta të rinj ose këto familje të mos i lënë fëmijët në shkollë? Du të theksojmë se edhe një jetë që edukimi para fillor, ose arsimimi 0, fëmijëve 5-6, për vitit kaluar, po ashtu është i obligueshëm, po, jo vetëm për klasës parë, por edhe fëmijët për edukimin para fillore, dhe kjo vetëm se mundet të ndihmon në ndryshimin e pozitës, apo fëmijëve, vjushmërisë edhe mësimit të rregullt. Po, cilat janë shkaqet? Tash këtu i patëm shumë shkaqe të cilat u cekën për shkak çështjeve të që kanë të bëjnë me siguri apo largësi nga shkolla, janë çështje të diskriminimit që i ndodhin në shkolla, janë çështje të cilat unë mua mi përmbledh në dy çështje. Një e para është çështja e prindërve. Po. Të cilës une nuk e pash shumë tekst veçan, por për mendej se prindrit jënë ata që duhet jenë përgjes për arsimimin e fëmijëve të aty. Po, keni pasur ju kërkesa ose ankesa ose shqetësime të prindrëve në rastet të caktuar asi organizat, që pse vjen deri të kjo gjendje? Pai, ne jemi të punu në këtë drejtim, do më thënë një vazhdem të punojmë që do mësë në rajonin e Prizrenit këtu me shumë shkolla, edhe normal që kemi pas qëtësimet e ndryshme të cilat prindit në bas të deklaratave atyve tjeshtë mund të them që vetëm
janë çështjet socioekonomike. Por pa. Unë nuk i kisha thënë që janë vetëm socioekonomike, po janë çështje të cilat pak e shumë janë drejt për drejt apo edhe indirekt lidhen me çështjet që kanë të bëjnë me vetëdijen, ndërgjegjësimin e vet prindërve, sa është e rëndësishme arsimimi. Nuk e them që varfëria nuk është një nga prej çështjeve cila e cungon këtë zbatimin e kësaj. Po, sigurisht. E shef në ju si nevojë të ngritjes së zërit pak më shumë, të vetëdijes të vet prindërve para së gjithash, e që ata të ta dinë rëndësinë e shkollimit fëmijëve. Çështjen e prindërve dhe vërtet të gjithat organizatat, sidomos organizatat e shoqërisë civile janë të munduar të punojnë me prindit, duke i biseduar me ata, duke i informuar ata dhe duke provuar me ndiku tek ata sa është e rëndësishme arsimimi i fëmijëve aty. Po çështja e dytë, të cilën unë po mendoj që është shumë e rëndësishme, duke pas parasysh edhe ligjin për arsimimin para universitar, mendoj se institucionet po ashtu e mbajnë një pjesë bukur, serioze, të përgjegjësisë për arsimimin e fëmijëve. Na kemi pas raste në shkolla, për fatkeqësi ende hasim në to, sistemi informimit për ato fëmijë që mungojnë ose nuk janë të rregullt në mësim, vërtet në disa raste ai nuk lidhet domethënë çaj zinxhir pi mësimdhënësit apo mësuesit tek drejtori, tek drejtoria komunale e arsimit, që fillimi i aksionit për mi ndërprer këtë dukuri domethënë vënohet. Kemi pas raste që arsimtari na drejtohet kur i bën fëmia diku 100-150 mungesa, që është shumë tepër, sepse asaj fëmijës ato 100-150 mungesa normal që është një pjesë bukur e programit, e cilën duhet ai të kalon me moshatarët e vet. Ati i mungon. I mungon, dhe në këtë mënyrë vërtet kur të vjen deri te këtë informacion, grupi për parandalim, i cili duhet të reagon në kuadrat të shkollave, duhet të ngrit, domethënë, institucione të tjera që kanë të bëjnë me arsimimin, si qendra për kurse sociale, policia, vetë shkolla, po edhe shoqëria civile, domethënë këshilli i prindërve apo këshilli i shkollës duhet të ngrit këtë zërin edhe të viziton edhe me një mënyrë të ndikon tek prindrit në mënyrë direkte që të kthejnë fëmijën në bankat shkollore. Po, zotë Osmani, vetëm edhe një pyetje që ta përmbyllim, sepse nuk kemi shumë minuta në këtë mëngjes, desha të them, sa shpesh ju, si organizata që monitoroni këto zhvillime, keni aktivitete për të ngritur zërin, qoftë familjet apo dhe të institucionet relevante që kanë ndikim për ta përmirësuar këtë situatë? Sa shpesh ju jeni aktiv? Na jemi non-stop në teren, na jemi non-stop në kontaktet me shkolla, por mungesa e informacionit që një fëmijë mungon, ajo në disa raste na bjen vërtet në situatë pavoliçme që të reagojmë. Na jemi si organizati, kemi edhe projekte të ndryshme të cilat na mundësojnë të punojmë, sepse edhe jemi të punu në qendrat mësimore në disa shkolla, por pa më parasysh ku jemi, në cilën shkollë, ne jemi të hapën edhe për tjera të shkolla që në rastet të mungesave të reagojmë. Pa. Kjo zinxhir i lidhjeve mendoj se është një nga çështjeve kryesore që duhet të punon qysh duhet, mendoj mbas udhëzimit administrativ. Çështja e dytë është edhe prindrit, sepse këtu e pash që prindrit përndryshe po mungon, mendoj se ligji e parashë edhe pasoja për prindit i cili nuk e dërgon fëmijën e vet. Po, domethënë duhet të miret edhe nga drejtoria e arsimit, sepse vërtet kemi fëmijë të ose prindit që edhe janë nga komunat e tjera ose edhe nga Shqipëria, vijnë këtu në Prizren, Gjakov, Pej edhe të tjera komuna, i vendosin në shkollë, por ata fëmijë disa raste edhe i kesh përdorin për me kërku lëmosh. Në këto raste, mendoj se edhe ka mekanizma tjera, institucione tjera, cilat do të reagojnë. Seriozisht të mirën me reagu edhe situatat të përmisohet edhe të ullet. Pa. Nuk po them që do të mundën të eliminojmë komplet, por
besoj se mund ta ulim shumë më tepër nëse kishim qenë shumë më aktiv edhe shoqëria në përgjithësi edhe institucionet edhe organizatat e shoqërisë civile. Po, sigurisht. Zotë Osmani. Gjithsesi, prandaj edhe ju kemi ftuar që ta kryejmë një pjesë të obligimit tonë edhe nëse media që të raportojmë për situata të tilla, gjithsesi të gjitha aktorët në të gjitha dimensionet duhet të reagojnë në mënyrë që të zbutet kjo gjendje. Unë ju falenderoj për kontributin tuaj dhe për kohën që keni ndarë e uroj të përmirësoni këtë gjendje në komunitetin ku ju jeni atje, por edhe në komunat tjera pse jo të jepni kontributin ashtë sa mund të arrini të shtrini aktivitetin. Faleminderit shumë, një ditë të mbar për ju atje. Faleminderit ju e për mundësinë që më dhatë të flasin në emisionin e ju, po unë e rapet për du me cikë, se jo vetëm ne duhet gjithë. Po, është një ndërmarje pak më gjërë që duhet të bëtë. Ta ndryshojmë. Gjithsesi, miru pashë me gjithë të mirat. Dhe gjithë të dua me zotin Osman Osmani, udhëheqës i organizatës Koncepti i Ri në Prizren, një organizatë që merret me edukimin dhe integrimin e fëmijëve që kthehen në Kosovë nga vendet të tjera, por edhe të çështjes së edukimit të fëmijëve në shkolla brenda Kosovës, me thekse veçantë fëmijëve të komunitetit Pakic. Misioni SOBE-s në Kosovë këtë ditë ka publikuar një raport me temën braktisja e shkollës për te numrave të braktisjes së arsimit të obligueshëm në sistemin e Kosovës në periudhën 2020-2023. E në raport konstatohet se ende ka sfida përkundër përpjekjeve të lavdërueshme të Ministrisë së Arsimit, veçanërisht në mesin e fëmijëve nga komunitetet e cënueshme si romët, ashkalit dhe egjiptianët në Kosovë. Raporti paraqet të dhëna për mbi 400 raste individuale të braktisjes së shkollës nga e gjithë Kosova ndërmjet kësaj periudhe 2020-2023, si dhe çfarë masash, nëse ka pasur, janë zbatuar për kthimin e fëmijëve në shkollë, duke nënvizuar nevojën për të punuar bashkë në përpjekjet e konsoliduara për të mbajtur fëmijët në shkollë. Dhe ne kishim shkas të trajtojmë këtë temë me zotin Osman Osmani, një udhëheqës i organizatës Koncepti i Ri në Prizren, që trajton këto problematika.